Në zbatim të planit operacional mbarkombëtar me fokus parandalimin, konstatimin dhe goditjet e kësaj veprimtarie kriminale, skuadra të posaçme policore të pajisura me dron kanë vijuar kontrollet intensive në terren dhe nga ajri, me prioritet zonat e thella malore në qarkun e Lezhës, me risk për sa i përket kultivimit të bimëve narkotike. Nga kontrollet u finalizua faza 11 e mega operacionit policor të koduar imazhi, si rezultati së cilës në fshatin Vinjoll, Kurbin, u gjetën të kultivuara në tokë 456 bimë narkotike kanabisativa. Në fshatin Fushmilot, Kurbin, u gjetën të kultivuara në tokë në zonë të pyllëzuar 171 bimë narkotike kanabisativa, ndërse në fshatin Dajsh, Lezhë, u gjetën të kultivuara në një pronë publike 67 bimë narkotike kanabisativa. Bimët narkotike u asgjësuan përmes djegjes, ndërsa një pjesë e vogël e tyre u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Policia Lezhës në bashkëpunim me prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Lezhë vijon veprimet hetimore me qëllim identifikimin dhe arrestimin e autorit ose autorëve të kësaj veprimtarie kriminale, ndërsa materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme.